Kthjellime dhe vranësira kalimtare gjatë gjithë ditës së sotme, kryesisht kthjellime. Mot i ngrohtë, rritje e temperaturave në mëngjes, por edhe në orët e mesditës. Dhe në fakt, termometri nga vlera më ulët në vlerë më të lartë në rang territori luhatet nga 11 deri në 33 gradë Celsius, 11 vlera më ulët në zonat e thella malore sot në mëngjes, ndërsa 33 maksimumi ditës së sotme. Dita do të jetë kryesisht me diell, vranësira do të shtohen në orët e vona të pasdites dhe më së shumti në zonat lindore. Era do të fryjë me shpejtësi rrallëherë mesatare, kryesisht do të jetë një erë lehtë, drejtimi i saj do të jetë perëndimor gjatë gjithë këtij 24 orëshi. Dhe konkretisht pjesa e parë e ditës paraqitet me kthjellime në të gjithë Shqipërinë. Gjatë orëve para ditës dhe kryesisht duke i afruar orëve të mesditës, kemi shfaqjen e vranësirave të lehta dhe kalimtare në skajin verior dhe në verlindje. Pjesa tjetër do të mbetet me diell. Për sa i përket temperaturave, kemi një rritje krejt të lehtë të vlerave termike në mëngjes, kemi një minimum rreth 11 gradë përgjithsisht në verlindje, ndërsa në zonën malore termometri luhatet nga 11 në 14. Në shtrihen perëndimore, termometri i mëngjesit të sotëm luhatet nga 18-19 në brendësi të territorit deri në 23 gradë Celsius në segmentet caktuar të Bregdetit shqiptar. Në orët e mesditës dhe gjatë pasdites së sotme presim vranësira disi më të dukshme. Fillimisht vranësirat do të shtohen gradualisht në zonat lindore deri në skajin juglindor, ndërsa her pas here shfaqen vranësira kalimtare dhe në zonat qendrore dhe në veri perëndim. Megjithatë, vija bregdetare nga Lezhë dhe deri poshtë në Saran do të vijojë të jetë e kthjellët, sikundër dhe pjesa më e madhe e jugperëndimit të Shqipërisë. Termometri maksimal do shënojë një rritje me 1-2 gradë sot në mesditë dhe në zonat malore termometri do të ngjitet në të paktën 28 gradë Celsius, si në verlindje ashtu dhe në zonat juglindore dhe kryesisht Pogradeci dhe Librashti 28-29. Në shtrihen perëndimore kemi maksimume 30 gradë në vijën bregdetare, pra 30-31, ndërsa më në brendësi të territorit sikundër përfshirë dhe veri perëndimin kemi nga 31 deri në 33 gradë Celsius. Pra edhe dita e sotme, nga pikpamja e fushës termike dhe temperaturave të mesditës së sotme, i takon më shumë një ditë e verë sesa një ditë e vjeshtë. Mëngjesi është relativisht i freskët, kryesisht në gjysmën lindore. 11 gradë minimumi, ndërsa maksimumi 33 gradë Celsius.